Intel është duke prodhuar karta grafike të reja lojrash, që përfundoi në tremujorin e parë të vitit 2022. ARC është marka e re e GPU Intel, e projektuar si një konkurrent Nvidia, GeForce dhe AMD Radeon, dhe është GPU-ja e parë e ARC Alchemist nga kompania që në fakt është vendosur të lançohet kompania e kështëndërtuar më parë, Intel Edge AI, por ishte një kartel relativisht e dobët e bazuar në arkitekturën grafike dhe konsumatorët nuk mund të përshtateshin më të. Karta e re është pjesë e Intel XA dhe thuhet se jep të njëjtën performancë me Nvidia 3070 me 512 njësi ekzekutimi dhe 16 GB memorie.